në këto 8 vite shqiptarët marrin 30% sot më pak se që mirin 2013-ën. Ata sot janë qytetarë më të keq pagur të Ballkanit dhe të Europës, ndërkohë që 8 vite më parë qëndronin për pagën mesatare në kryet vendeve të popujve të Ballkanit, përfshi Rumun dhe Bulgarët. Në këto 8 vite, pagesa juaj për shtetin është rritur me 40%, krahasuar me 8 vite më parë, pa çka se u premtuar shtetësia falas. Në këto 8 vite, dhe veçanërisht këtë vit, ka fshata e gojës për shqiptarë, e cila dhe ashtu si që ishte 80 herë më kushtueshme me të gjitha mezatarizimet se në Bashkimin Evropian, u rrit përsëri me 10-15%. Sot kisha një pedagogë të ndëruar në zyrë dhe më tregon, ministri a thotë, në ka sjellë në shkolla listën e ushqimeve të shëndetshme që duhet t'u japin fëmijëve. Unë thot, po ja u them ju, me të ardhurat e mia dhe të bashkëshortit tim, atë listë nuk e zbatoj dot për dy fëmijët e mi. Imagjino pra se çfarë tallje, çfarë cinizmi ndaj fëmijëve shqiptarë në një kohë kur vetëm 10 ditë më parë Save the Children tregoi se kujdesi për fëmijët në Shqipëri është dy herë më i ulët se sa në Kosovë, pa krahasuar pastaj me vende të tjera.